Nëse në herë ke përdor kamerë, të ka rastis me po NTSC edhe PAL. Edhe ke pyet vetin se çka janë këta. NTSC, që është shkurtesë për National Television Standards Committee, është emëruar për një grup që kanë zhvilluar sistemin bardhëzi edhe me ngjyra për një televizion. Një foto që është e bërë prej NTSC i ka 525 linja të ndërthurura që shfaqen në 29.97 frame për sekond, ndërsa PAL është shkurtesë e Phase Alternate Line që mas shumti përdoret në Evropë. Do me thonë NTSC përdoret në Amerikë, në Japoni, PAL përdoret në Evropë, mas shumti Afrikë edhe Azi. Do me thonë ma shumë përdoret PAL se NTSC, që një foto që është e bërë me PAL i ka 625 linja të ndërthurura që shfaqen në 25 frame për sekond. Okej, si ju vjen juve me ditë këto jë linja jë çlinja, juve keq ka ju vjen me ditë është se çka është NTSC dhe PAL në fjalë të shkurta. Fjalë të shkurta NTSC mund është me xhiru 24 frame për sekond, 30, 60 edhe 120 për pjet, ndërsa PAL është për Europë që xhiron 25 frame, 50, 100 e për pjet. Po pse dallon për Amerikë dhe për Evropë? Dallon për Amerikë dhe për Evropë është se në Amerikë dritat janë 60 Hz e në Evropë janë 50 Hz. Rregullin filmmaking është që gjithmonë shutter speedi më kon double prej frame rate-it. Dhe më thonë, nëse i ki 30 frame për sekund, dush me pos 1.60 shuterin. Edhe në Amerikë të vyet më kon 1.60 për shkak që përshtotet me 60 Hz të dritës. E në Evropë, kur e ki 25 frame, dhe më thonë shuterit du të më kon 1.50, edhe dhe më thonë 1.50 është e njëjtë refresh rate me hercat e dritës. Që nëse në Evropë gjiron 30 frame ose 60, ka një herë mundet me ndodhë me pas flicker. Flicker është kur nuk përshtoten hercat me shutter speed. Kjo mundet me ndodhë mas shumë kur janë dritat e lira, dhe më thonë në këtë rast që kjo drita e me qëto është 50 Hz. Edhe nëse unë e baj 30 frame për sekund, dhe më thonë për 60 Hz, i vjen që ka me pas flicker. Po ndërroste dritat e shtrejta nuk qesin problem heq. Edhe që kjo është arsyeja pse ty të ka ndodhë flicker, dhe më thonë e ke pas frame rate-in e gabum për qatë dritë. Kur një dritë është 50 Hz, i bjen që fikët 50 herë për një sekund. E 60 herë i bjen 60 herë për një sekund. Do me thonë nëse në Evropë gjiron me 24, 30, 60 fps, nuk do me thonë që gjithmonë ki me pas flicker, po në herë mundet me të ndodhë me pas flicker. Po nëse bën video gjithmonë jashtë, atëherë nuk ki nevoj mu gajlu për kësë sene, ose e ban NTSC, ose PAL. Mund është me bo që ishtë dënë të se dili e ka dritë naturale dhe nuk ka pun me herca. Po nëse gjirën mrena, është mirë me pas kujdes me këshu se cile me përdor. Zakonisht flicker ki kur shuteri është shumë i malë. Për shembull ma pak mund është me pas flicker nëse jenë 24 frame për sekund, se shuterin e ki 1.50, se sa më kom për shembull 120 frame për sekund që i vjen shuterin me pas 1.240, edhe flickeri më nuk shumë i madh. Do me thonë kur e përdor në Evropë. Tash ti do me dal prej NTSC në PAL. Do me thonë për Evropë me xhiru, edhe nuk piki më 120 frame për sekund, po piki veç 100. Po unë të kisha thonë mos u bë marak se nuk është që vret në far dallimi i madh mes 100 frame dhe 120. Videot e mia që i bëj janë 25 frame, 50 edhe 100. Edhe asnjëherë nuk është që kom vret në far mungese se prej 100 frame me 120 që s'pa kam shumë slow. Është një dallim tepër i vogël që ti nuk mundesh edhe me sy me vrejt. Edhe nashta i ka një vjet që unë nuk më xhiru 100 frame heq, se 50 frame po më duket më shumë se bë. Kështu që nëse çat në sistemin PAL për Evropë, mos u bë marak se nuk është jetë të hup në sent monde. Bile një ditë bashkëpunova me një shok, Albin, edhe kam të xhiru me një konferencë, e vrejta që aje kish pas 24 frame, domethënë sistemin për Amerikë. Thasha po ki flicker shumë, tha çuditërisht deri sot nuk është që më ka ndodhur. Po, rast që jetë të xhiru për shembull dikon, edhe në çat moment po ki flicker, domethënë e ki sistemin e Amerikës për Evropë. Momenti që don me kthy kamerën në çat moment me bë për Evropë, detyron me e bë qipi në format. Kështu që ki kujdes para se më nis me xhiru një reklam ose një diçka me një ambient, sigurohu që nuk ki flicker. E nëse ki flicker që te për Evropë ma herët, edhe tani për shembull më nesh me xhiru tankohen. Sesa me tentu me bën gjys videos edhe me i fshi videot e mahershme që i ke pas. Ose janë dy mënyra tjera. Për shembull jetu i xhiru slow motion 60 frame për sekond në Evropë, edhe po ki flicker, mundesh me provu mja ul shutter speedin pak. Për shembull nëse jetu xhiru 60 frame, shutter speedin e ki 1.120, mundesh me provu me bë 1.100 ose 1.80. Po ma poshtë nuk kisha shku se me blur natural ki me pas problem. Nëse as çaje nuk i shkry punë dhe të ki paqore me xhiru në qatë moment. Qashto, mundesh me provu edhe në Premiere me përmirësu qatë flicker. Unë e kam një video se qysh me përmirësu flicker, më një me këshur qëto nalt, po nëse është mundësia me xhiru direkt në kamerë mirë, atër xhiroje ma mirë, se sa me leon diçka për editim, tane nuk i tjetë sigurt ako me dal mirë ajo. Që kjo është dallimi mes NTSC edhe PAL, ti mundesh me vendos çfarë dush,
Unë të kisha propozuar që për Europë me lënë për Europë, për Amerikë me lënë për Amerikë, edhe nuk kime pas probleme flicker asnjëherë. Nëse kuptove se cili është dallimi mes këtyre dyjave, bëni like videon, po që do në mi bashku channelit për sa më shumë kësi video, bëni subscribe edhe na shihim në videon e ardhshme. Peace out.